Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Gjethe ulliri dhe limon, përzjerja që ullë tensionin e lartë në moment. Lëngu i gjetheve të ullirit përdoret me rezultate shumë të mira, edhe kundër arteriosklerozës dhe rasteve kur shfaqen sëmundje të shoqëruara me temperaturë të lartë. Lëngu i gjetheve të ullirit me limon. Për të përgatitur lëngun nga gjethet e ullirit, duhet të përdorni gjethet të thata ose të njoma në kushtet e shtëpisë. Merrni një enë metalike të cilën duhet ta mbushni me 300 ml ujë dhe ta lini të vloj. Kur arrihet pika e vlimit, hidhni një sasi për 20 deri në 25 gjethe të tharë të ullirit. Ujë së bashku me gjethet duhet të vloj sërish për 4 deri në 5 minuta dhe më pas, hiqeni nga zjarri dhe ta lini të ftohet. Pasti të ftohet, shtrydhni me të lëngun e një limoni ose gjysmë më limoni nëse është i madh. Mund të shtoni dhe një lukë kafeje ose çaj mjaltë. Lëngu duhet ta pini të ftohtë, madje dhe me akull, deri në 3 gota në ditë pas ushqimit. Doktorët e mjekësisë alternative kanë përdorur prej kohësh një ilaç i cili forcon sistemin imunitar dhe trajton shumë probleme, sidomos problemet me tensionin. Gjithashtu jep rezultate të mahnitshme që trajtojnë presionin e lartë të gjakut dhe të kolesterolit. Ja si të përgatitet: një lukë çaj uthullmolle, një lukë çaj sot buke, një copë xhenxhefili grirë, një lukë çaj lëng limoni, një thelpi hudhër e grirë. Përgatitja: përgatitja është shumë e thjeshtë dhe e lehtë. Përzini të gjithë përbërësit e mësipërm dhe lërini në frigorifer për 5 ditë. Përdorimi: duhet ta merrni këtë ilaç para mëngjesit dhe darkës dhe jo më shumë se 2 herë në ditë. Brenda 2 javësh do të vëreni rezultatet pozitive, nivellet e larta të kolesterolit dhe do të reduktohen në mënyrë domethënëse dhe presioni i gjakut do të stabilizohet. Tensioni i lartë i gjakut është një problem shumë i madh dhe më i përhapur i shëndetësor. Hipertensioni, nëse nuk trajtohet siç duhet, mund të shkaktojë probleme mjaft katastrofike si diabet, sëmundje kardiovaskulare, probleme veshka dhe me aftësitë e trurit. Disa produkte që ju i keni në shtëpi mund t'i përdorni shumë thjesht për këtë problem, si që janë hudrat, limoni apo uthulla e mollës. Kura me hudhër: hudhra përmban substanca sulfuri që kanë aftësinë të ullin tensionin e gjakut dhe të largojnë kolesterolin dhe toksinat nga organizmi. Ato stimulojnë prodhimin e oksidit nitrik dhe regulojnë tensionin e gjakut, duke bërë që të zgjerohen enët e tij. Këshillohet që të konsumoni 2-4 thelpinj hudhër të freskët në mëngjes, përpara se të hani ushqim ose para se të flini. Duhet ngrënë gjallë hudhra sepse në gatim e humbet shumicën e ushqyesve të nevojshëm. Kura me lëng limoni: për këtë kur duhet ujë dhe një limon. Shtrydhni limonin në një gotë me ujë dhe pini atë çdo mëngjes përpara se të konsumoni ushqim. Këshillohet që të konsumoni limon pasi ato kanë aftësinë që të ruajnë fleksibilitetin dhe funksionet e enëve të gjakut, duke ulur kështu tensionin. Kura me uthullmolle dhe sot buke: për këtë kur ju nevojitet ujë, një malugë çaj me sot buke dhe një lukë gjelle me uthullmolle. Këshillohet që të konsumoni uthullën e mollës, pasi përmban shumë minerale të dobishme si kaliumi, magnezi dhe kalciumi, që janë thelbësore për qarkullimin e gjakut dhe ulljen e tensionit. Përzini një lukë gjelle me uthullmolle, një malugë çaj me sot buke dhe një gotë me ujë. Për rezultate më të mira, këshillohet që ta konsumoni 2 herë në ditë. Këto janë simptomat më të rrezikshme të tensionit të ullët, që nuk duhet t'i ignoroni asnjëherë.
Tensioni i lartë i gjakut është një gjendje rrezikshme dhe mund të çojë në komplikacione të rënda shëndetësore nëse nuk trajtohet në përputhje me rrethanat në të cilat ndodhet individi. Njerëzit shpesh kanë tendencën të ignorojnë shenjat paralajmëruese, shenjat të cilat mund të rezultojnë fatale për jetën sepse mund të çojnë në trombozë ose komplikacione të tjera. Këtu do të gjeni disa nga simptomat që nuk duhet t'i menjanoni asnjëherë. Qarkullimi dobët i gjakut, dhimbje kronike, trullosje ose ndjeshmëri e lartë ndaj dritës, vështirësi në frymarrje, shenja goditjesh në vesh ose në qafë, ndjesim pirje, hemoragji, rrjedhje gjaku nga hundët, probleme me shikimin, gjak në urinë. Nëse keni dy ose më shumë simptoma që ju përmendëm dhe nëse e dini që vuani nga luhatit e tensionit të gjakut, ju duhet të konsultoni më njëherë me mjekun. Është e rëndësishme të konsumoni një dietë të shëndetshme ushqimore për ta ulur tensionin e lartë të gjakut pa medikamente dhe për ta mbajtur në kontroll atë. Një alternativë mirë do të ishte të konsumonit ushqime të pasura me acide yndyrore, omega 3 dhe kalium. Simptomat e tensionit të lartë mund të përfshin dhimbje koke, dhimbje të mpreta në gjoks dhe gjak në urinë, por ju gjithashtu mund të jeni në rrezik të hipertensionit nëse keni këtë shenjë, e cila mund të çojë në vdekje të papritur. Tensioni i lartë i gjakut është një kusht i zakonshëm që prek më shumë se një të katërtën e të gjithë të rriturve në Britani të Madhe. Gjendja e cila njihet si hipertension mund të shkaktohet duke ngrënë një dietë të varfër ose duke mos bërë stërvitje të mjaftueshme. Diagnostikimi i hershëm i gjendjes është i rëndësishëm pasi hipertensioni ngre rrezikun e disa ndërlikimeve shëndetësore, duke përfshirë sulmet në zemër dhe sulmet në tru. Gjakderdhja në hund mund të jetë një shenjë e tensionit të lartë të pakontrolluar. Ajo mund të shkaktohet nga tensioni i gjakut, i rritur në nivele të rrezikshme dhe mund të shkaktoj dëme të përhershme. Presioni i gjakut mund të dëmtojë jenët e gjakut, të cilat ja pamundësojnë zemrës që në mënyrë efikase të pompoj gjakun në trup. Kur nuk kontrollohet, nivellet e presionit të gjakut mund të rriten deri në masën që të filloni të përjetoni simptoma fizike. Disa nga simptomat janë jo specifike dhe mund të anashkalohet si një nënprodukt i disa kushteve më pak serioze ose shkaktar të jashtëm. Këto përfshin dhimbje koke, lodhje, ankth, konfuzion ose harres, djersitë të tepruar ose marramendje. Këto simptoma mund të përkejsohen dhe mund të rezultojnë me sëmundje më të agravuar. Ju duhet të kërkoni ndihmë të menjëhershme nga një profesionist shëndetit mjekësor nëse jeni duke përjetuar vështirësi në të folur, humbje të shikimit, keni gjakderdhje, ki dhimbje gjoksi, pirje ose ndjesi shpimi në duar tuaj ose në këmbë nga një shkak i panjohur. Njerëzit të cilët kanë probleme me tensionit e lartë të gjakut mund të kenë probleme edhe më të parit. Me rritjen e tensionit, shikimi bëhet më i turbullt. Madje mund edhe sy të rrjedhin gjak kur ndodh ngritja e tensionit, sepse kjo çon në pëlcitjen e kapilarve. Shenja më e qartë e ngritja e tensionit të gjakut është dhimbja në gjoks dhe rrahjet e shpeshta të zemrës. Kurdo që ndodh ngritja e tensionit të gjakut, mund të shfaqen dhimbje të ashpra dhe të topitura në pjesën e gjoksit. Gjithashtu, nëse vazhdimisht jeni të lodhur, por që keni gjumë të rregullt, kjo është njëra ndër simptomat, por me siguri keni probleme me tensionin e lartë të gjakut. Njëra ndër simptomat më të shpeshta është edhe dhimbja e kokës. Pra, nëse keni dhimbje koke të tmeshme dhe të papërballueshme, do të duhet që më njëherë të shkoni tek mjeku. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e pat videon ton.
Shpërndarni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit!